Si çdo të diel edhe sot në kishën apostull Pavli dhe Shënasti në Durrës, është kremtuar diela e 13 e Lukait. Të dielën e dytë të periudhës së kreshmeve të Krishtlindjeve, kisha ortodokse u kujton besimtarve të saj përgjegjësinë që duhet të kenë përballë porosive të Perëndisë. Kisha u kujton besimtarve gjithashtu edhe realitetin e jetës së përjetshme. Ungjilli që lexohet sot në kishat ortodokse transmeton disa mesazhe shumë të rëndësishme, duke i ftuar të gjithë njerëzit të respektojnë dhe të ruajnë ligjin, si atë shpirtëror ashtu edhe atë social. Brenda një ambullie mendimesh, një djalosh i ri takohet me Zotin Krisht dhe e pyet: "Mësuesi mirë, ç'të bëj që të trashëgoj jetë të përjetshme?" Përgjigja e Zotit ishte shumë e qartë. "Ti i di porosit," i thot Zoti Krisht. "Mos shkel kurorën, mos vrit, mos vill, mos jep dëshmi të rreme, ndero atin tënd dhe nënën tënde." Këto përgjigje kam vlerë universale dhe diagronike. Këto përgjigje kam vlerë edhe sot dhe përbëjnë gurin e themelimit për çdo legjislacion në çdo vend të botës. Krishti nëpërmjet këtyre përgjigjeve përpiqet të ndihmojë të riun e pasur, por edhe çdo njerëz që të kuptojmë se cili duhet të jetë standardi i mirësisë. Krishti fton të gjithë njerëzit të mbledhin thesar në qiell dhe kështu të trashëgojnë jetën e përjetshme. Mesazhi që besimtarët morën ditën e sotme është se çdo i krishterë duhet të jetë një dhamball që ndriçon ambientin në të cilin jeton. Ky është edhe kuptimi i dhamballës që të krishterët marrin ditën e pagëzimit. Çdo i krishter duhet të jetë përsosur siç është Perëndia, këtë porosit dhe thot Ungjilli. Ndryshe nga të dielet e tjera në kishën ortodokse, me rastin e 109 vjetorin të pavarësisë është celebruar gjithashtu edhe mesha në nder të flamurit kuqezi dhe atyre që u vetfrijuan për lirinë. Thank you.